muzei. Ndërkohë, Adem Jashari dhe Hamza baba juaj kanë qenë në cilën zonë pozicionuar? Sipas bashkimit, sepse ne këtu kemi pas komplet ka qenë embulluar me objekte përcjellëse. Po. I embulluar si obor, si shtëpi. Dhe tek atje ka qenë garazh, ka qenë pozicioni Ademit. Fillim, po flas për ditën e parë me 5 mars. Atë ku ndodhet pa shumë busti i tij. Pra, pak më mbrapa. Po. Gjyshi Shabani ka qenë nga kulla. Shabani, gjyshi ishte mësues apo jo? Po. Aty ka qenë gjyshi. Gjyshi ka qenë në kullë, kurse Hamza, babai ka qenë tek shtëpia e dytë, tek shtëpia e tretë ka qenë bashkimi me disa fëmijë të tjerë. Sa familjar ishin brenda shtëpisë? Gra dhe fëmijë. Tu kanë qenë 22. Gra dhe fëmijë. Do të 20 kanë rënë vra, kanë rënë dëshmor, dy kanë pështu bashkimi dhe besar. Gjithë masakra e lagjes mori mbi 50 jetë apo jo? Do të 56. 56 do të jetë. Me për ato 3 ditë. Po në dy rrëthimet e tjera, në rrëthimin e 30 dhjetorit vitit 1991, 22 janarit të vitit 1998, si shpjegohet që forcat serbe u tërhoqën? Në sulmin e parë kanë ndodhur pas kthimit të Agjës Ademit dhe grupit të ri në stërvitje në Shqipëri. Stërvitje ushtarake në Shqipëri, që u zbulohet dhe vinë në rrethon, janë ka pas luftime tër ditën aty. Ata kishin marrë dhe armë nga Shqipëria në Mosgaboj, apo jo? Kishin sjellë me vete Kalashnikov dhe armë atim. Ato sul që ka qenë, Agja Ademi ka qenë grupi dytë i stërvitjes në Shqipëri, grupi i parë. Kanë shku ka stërvit dhe në kësuj parë më atim, kanë kemë gullë. Me si shpjegohet arsyeja që ne t'i bëjmë gjithë këto stërvitje ushtarake dhe të kthehemi me dorë në xhepa në Kosovë. Pra duhet kemi me vete duha armë. Duhet kemi dhe duhet nga të shkojmë të armatosë. Ndërkohë, autoritetet Jugoslave u vunë në informacion që armët këshin hyrë nga Shqipëria dhe që ishin në një pjesë ishin në... Gjatëm grupi i prekazit, do që ka qenë grupi i Agjës Ademit, që kanë rezistuar të gjithë... Dhe nuk u arrestuan dhe të? Disa tjerë jenë arrestu, grupë për tjera qytete, jenë arrestu, disa kanë ikë... Ndërko jashare të rezistuan, serbë të tërhoqen, si shpjegohet që nuk ndërmorën më në injekcion tjetër në ato kohë? Sepse, si pas takimeve që kja pas, sidomos Gjyshi Shabani, me komandantën e stacionit policisë, ka të reguar qartë, që në qofë se dëni, në orën me luftu, atëherë hajni luftëni, sepse vjenë të mi nuk do dërzohen. Dhe nuk ju ka, si duket, nuk ju ka konvendu... Pa të shimë që si konvendonte në mes të Kosovës të kryonin një përplasje me armë në atë kohë. Në atë kohë dhëtë të ketë një luft të tilë, dheri sa ka arë, nuk ka arë momenti kohë, kur ata kanë pasë. Ndërkohë në janartë 1998-ës u bëjnë tentativë tjetër për të sulmu. Pra, është të nëzeshtë. Do të ka qenë Ramazan, pas si fyri do të endë pas barë drita, kanë sulmuar, jenë plagos dy vajzat. Vajza Rifatit, Iliriana dhe vajza Hamzës, motër e më Selvetja. Po? Që Selvetja tash është dëshmur, përse Iliriana është qarë. Dhe ata sërish u tërhoqen serbë? Aty prap ka pas dërtime. Ndërkohë, ta e dini që Adem Jashari ishte në kërkim, apo jo? Si pas informatav që flitet, ka qenë një siti Arkanit. Një siti i tigrave të Arkanit, të cilët ishin marrë edhe në Bosnjë që kanë kryer krime. Ai pilgu që shofim atje është fabrika e municionit dhe gjuhetis. Të dojë t'ju pyesje, fabrika e municioneve është diku 1 kilometër në vijë ajrore nga shtëpia. A kishte ushtri dhe forcat armatosur në fabrikën e municionit? Po, kanë qenë vendosur aty, si bazë ushtarake është bo, pas... Pra shtëpia ishte vetëm 1 kilometër nga një bazë ushtarake? Dhe që është vëzhguar nga... Vijë ajrore mund tjetë edhe ma afer. Po. Është vëzhgu me kamera nga i pilgu atje lartë. Gatë, që është dokë oburi shtepis tonë si në plëmë të dorës, do të 24 orë ka qene vëzhguar. Pra gjyshi ju kështë thënë që më herët autoriteteve që nëse vini, ne do vdesim, nuk dorëzohemi. Në qofë se dëni, e janë i luftojmë, për ndryshe nuk ka dorëzim, nuk ka tërheqje, sepse ka qenë kërkesa dhe presioni nga ta që edhe ta lirojnë Kosovën. Jo dalin jashtë, një këdojnë gucim, po nuk kanë pranu të dalin. Nuk kanë pranu. Pra të largohen fare nga Kosova dhe s'do të kishin probleme. Sepse do njën t'ishtin një bazë të rezistencës shumë të fort që ishte në këtë zonë. Kjever të tënë do të me sulmin e fundit, ku une kam par një dokumentar, shefi armatës Jugoslave e thët tekstualisht e familja Ashar është kapitull në vetë. Pse? Sepse unë kam pas urdhër nga Slobodan Miloševiqi. Tekstualisht shtu, për citoj, që të likvidohet Ademi Ashari. Dhe nuk është nuk ka qenë fare diskutim në tavolinë
se sa do dëmtohet pala jonë apo pala kundër derisa se sa viktima do ketë në mes. Pa. Por ndërkohë komandanti i forcave policore speciale serbe në gjykatën e Hagës ka deklaruar që ata tentuan të nxjerrin jashtë gratë dhe fëmijët, por nuk kanë pranuar daljen nga familja. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë, tu s'ka pas as paralajmërim, as gjafar. Do të sipas bashkimit për 5 minuta është qit rrethi me tankse dhe me ushtri komplet lagjës tonë. Ndërkohë komplet lagja ka qenë rrethuar brenda 5 minuta. Do të kanë dalë tankset. Dhe sipër atje, nga i moli atje. Ky këtu është pylli ynë. Po. Do të që kanë ardhur komisari dhe tankse, do të pas lufti kanë marrë kufori francez. Do të ato kazermat. Zinxhirt që kanë mbetë që ne i thojmë busenica ato. Po, të tankëve, po. Do që i kanë mbetë të tankja që ka qenë e armatës Jugoslave. Jugoslave që ka qenë dëmtuar nga Ademi kur e ka gjujtë nga kjo pozicioni, këtu me mortaj. Me mortaj. Ka dëmtuar, ka rritur dëmtoj edhe tankun që të mos afrohi në drejtim shpisë. Po ka pas dërko, shumë tanke. Dërko, ata kanë qëlluar me artilleri në drejtim shpisë. Absolut. Shenja duke në gjitha rastet. Absolut. Të gjitha shenjave. Shenjave. Po. Dot. Me çfarë kanë goditur? Me mortaja apo me topa? Me katjusha. Katjusha, po. Edhe me asë ka pas dot. Është kësh goditur e gjithë lagja apo jo? Komplet. Edhe kishte vendos familja e Sharrit në farë mënyrë të vetë sakrifikohej për. Po gjyshi ka thënë kët gjithë. Ishin të gatshëm ta bënin si veprim. Dot kjo çka ka ndodhur dot në familjen tonë ka ndodhur me vedije. Nuk ka ndodhur pa vedije. 56 njerëz. 56, po. Migja ka thonë një fjallë gjatë kohës në kushlimeve në Gjermani. Por. I thetë dikush Besari Fatet bërë shumë për 56. Po shumë një thetë, po i dhash 56, po i fitova 7 milion. Kështu që kanë shku 56, lagjës Jashari, po sot e tërë Shqiptaria është. Por gjallja, gjarja e familjes Jashari ktheu krejtësisht rrotën e luftës dhe ndryshoi njëkohësisht dhe mobilizimin e shqiptarëve. Prishtina, qytetet e tjera që ishin relativisht indiferente, natyrisht filluan të shohin, por edhe gjithë bota shqiptare dhe ndërkombëtare filloi të fokusohet këtu.